Projekti Serb ka testuar rreth 500 rezultate të minoritetit Serb në Kosovë. Domthonë, minoriteti Serb ka më shumë rezultate në databazën e tyre, se ç'kemi ne për shqiptarët e Kosovës që përbën një shumicë absolute. Qysh ka ndalë aty? Atyre u ka dalë që gjysma e popullatës që sot janë minoritet Serb në Kosovë janë në fakt me origjinë shqiptare të slavizuar. Gjysma e serbëve të Kosovës, le ta themi 45% e serbëve në Kosovë, po, janë shqiptarë të slavizuar. Wow. Gjysma janë slav, dhe rreth 10% janë got ose linjat të tjera të mbetura nga periudha romake, nga pushtimet. Shumë interesant, 45% për atë. Po, kjo përqindje është total për Kosovën, pastaj ka, për shumë në pjesën veriore, Mitrovic, ato që janë minoritet sërbë atje, janë pothuajse totalisht slav. Kurse, pra, dalën me rajonet ku jetojnë sërbët, po, ata që janë minoritet sërbë në ezëm në Brezovic, ose këshu, janë, shumica janë linja shqiptare të slavizuara. Domthonë, mesatarja është ajo që unë i thash. Pastaj në varësi të zonës ku është minoriteti, ka edhe ndryshime të kësaj mesatare në një drejtim apo një drejtim tjetër. Po do të diskutojmë minoritetin më vonë, mos patjetër. Te pjesa e përgjithshme, por pa hyrë se sonte do na mi diskutu edhe fiset veçë veçë, edhe pastaj edhe personalitetet e rëndësishme historike. Sidomos fisin mërtur, apo jo? Po, që është interesimi im, po mos t'abuzoj me emisionin që ndoshta kishim folë tonë kohën për mërturën. Ni plan përgjithshëm, pra, një përshtypje të përgjithshme prej testeve që i keni tash, prej kësaj databazës tuaj në Kosovë dhe në Shqipëri. Cila është? Atëre, e para një që fjala, po, themi, po, databaza është shumë stabil, që kur kanë qenë 600 rezultate, dhe 1650 është shumë stabilizuar, nuk kanë një ndryshim. E para, e dyta, 1650 rezultate duken pak, po janë shumë, sepse një rezultat përfaqëson një vllazëri të madhe, kështu që në fakt është një kampion shumë i madh për popullatën, pavarësisht se duhet akoma më shumë të testohen. Pjesa dërmuese e popullatës shqiptare, rreth 70-75%, janë qartazi me origjinë nga popullata e vjetër ballkanike ilire. 70-75%. Por jemi linja... Si në Kosovë, si në Shqipëri, është një italogi. Kosova e ka pak më të lartë, këtë e ka diku të 8%. Pra më shumë na i lirë nën Kosovës se son Shqipëri. Si përqindje, sepse Shqipëria, sidomos pjesa jugore, juglindore e Shqipërisë ka një përqindje më të lartë slave, nga dyndje slave, jo nga pushtimet feudale. Kështu që po në total në shqiptar, nuk ka rëndësi trevat pastaj, rreth 70-75% e linja autoktone me preardhi nga ilirët. Edhe dardanët kryesisht, por edhe nga fiset ilire të zonës Dibër, Mat, Mirdit, Martanesh. Këto Giveriu të Shqipërisë. Rreth 5% janë linja nga dyndjet gote, që janë shekullit 3-4, periudha e lëvizjes gote në Ballkan. Dhe kjo përqindje është relativisht uniforme në gjithë Ballkanin perëndimor. Domethënë ndër serb dhe kroat, linjat gote mund të jenë 7-8%. 7-8, të shqiptarët janë 5, tek grekët mund të jenë 2-3. Domethënë është me gradacion nga veri perëndimi i Ballkanit në jug perëndimi i Ballkanit që bie përqindja gote. Përqindja slave në popullatën shqiptare është diku te 15%. E ke fjallën 15% të linja slave në linja Shqipëri. Po, 15% e linja mashkullore sot në populatën shqiptare vinë në origjin nga dyndjet slave. Duhet të theksoj janë nga dyndjet, sepse rezultatet tregojnë qartazi, që është kur populata slave ka hynë Balkan si një valë njërzore dhe jo si... Pra përshikusit, para se të ndërtohej identitetit tjera, për thejmi serb, kroat të tjerë, pra këto janë linja slave qysh të filimit, të dynjëve slave. Po, që kanë hyrë në Balkan dhe janë asimiluar me njëherë në populatën lokale, qoftë greke, qoftë shqiptare, se për shumë përqindja slave në të greket është diku të 25%. Pra, në Shqipëri 15%, pra, me sotare. 70-75% janë prejardhi i lire, 15% janë linja slave në Shqipëri. 5% janë linja gote, dhe një 5% që pastaj është pak kelt, pak mbeti nga romakët, linja nga pushtimi turk, po thyse nuk ka fare, dhe më është statistikisht e pa përfilshme. Si është, s'ka fare linja turke? Sepse se duket, po edhe linja romake ka shumë pak, po të shikoni nga këto përqindje që unë ju dhash, gjurmë gjenetike në Balkan, jo vetëm të kështarët, po kudo në Balkan, kanë lënë dyndjet e populatave. Gotët dhe slavët kanë qenë dyndje populatash. Flasë fillimisht, nuk po flasim pastaj kur janë organizuar në sisteme feudale, bulgar, sërbë tjere. Jo pështu si që ka qenë përëndërri Osmanë dhe ajo Romakë. Dhe gjurmë gjenetike kanë lënë dyndjet e popullatës. Pushtimet Romakë dhe Osmanë kanë qenë statistikisht me si gjurmë gjenetike të papërfilshme. Kjo është grafika, po, e Shqipërisë. Po, kjo është grafika e haplogrupeve që janë këto linjat mashkullore. Po. Tre grupet kryesore
që përbëjnë popullatën shqiptare janë EV13, RNB-ja dhe J2B, L23. Që jenë të treja që jenë linja Ilire. Të treja linja Ilire, të treja nga periudha antikitetit, të treja të provuara me teste ADN-je nga eshtrat e Ballkanit vjetër, në gjithë Ballkanin perëndimor. Ku është këtu grupi i linjave slave? R1A-ja dhe I2A-ja. Okej. E verdha dhe portokallia. Kurse ajo që është si ngjyrë kuqe, IM2I1M253 është linja gota. Linja gota. Kurse ato linjat e tjera janë pastaj kryesisht... A ka dalim rajonet? Për shembull ku është më pranishme për shembull linjat Ilire, ku janë pranishme më shumë linjat slave, gotë e tjera? Në popullatën shqiptare... Në Shqipëri, po flasim gjithë një për Shqipërinë. Në popullatën shqiptare, Kosova ka përqindjen më të lartë linjave Ilire. Ndër shqiptar. Flas në tërsi, si krahinë e madhe. Sa përqind shkojnë në Kosovë? Po, diku të 80% shkojnë linjat Ilire, që janë kryesisht Dardane, dhe më pak disa linja nga zona Matit edhe Dibrës. Për shembull, Fiset, se më të diskutojmë më vonë Fiset, po Krasniqja, Nika edhe Gashi Gurit, janë linjë mashkullore nga zonat e Matit. Okay. Dhe pastaj gradualisht kanë hyrë Malcit Gjakovës dhe pastaj janë shpërndarë në Kosovë. Kurse Fise, për shembull, si Berish, Thaç, Bytyç, Morin, etj., këto janë fise të linja mashkullore të Dardanisë, që kanë shkuar në Malsi, mas dy ndive slave, më vonë ka gryu fise dhe janë rikthyer prapë në Kosovë. Pra, ndallim për Shqipërisë, që pëthoni 70-75% linja Ilire, në Kosovë pëthoni 70%. E sa janë linjat slave të... Po besoj të popullsia shqiptare, se ju... Po 15% në total. Kosova ka përqindje më të ulët slave në Ballkan, më të 10%. Domethënë, më pak ka linja slave në Kosovë se sa në Shqipëri. Po, sidomos Shqipëria jugut dhe juglindja, sa më afër ia afrohesh kufirit me Greqinë, pjesa më e poshtme e Shqipërisë është përqindja më e lartë slave ndër shqiptarët. Asnjëherë nuk janë shumic, janë diku te 30% në zonën e Korçës. Po a ka specifika Kosova te linjat slave? Pra, cilat rajone mund të flasim? Po, nuk se Kosova, shiko, për të folur më specifikisht për Kosovën duhet një kampion më i madh, se siç u thash, Kosova nuk e ka kampionin as të madh as duhet. Por janë të shpërndarë, domethënë nuk janë pjesë, në përgjithësi nuk janë pjesë fiseve të mëdha. Fiset e mëdha që janë Kosovë janë linja të me origjinë nga Ilirët ose nga Dardanët, që pastaj kanë krijuar strukturën sociale fisnore se. Fisit nuk është linjat, po themi romake, turke, për këtyn e pushtimeve, a janë pranishme në Kosovë? Apo nuk e keni hasë? Ne nuk e kemi gjetur deri më sot, do më thënë që statistikisht edhe po t'jenë, se nuk mund përjashtojmë që mund mos ketë, se nuk është të thënë që kampionit këtë kapë gjithë gjë, po duke marë parasysh, jo vetëm që ka dalë në Kosovë, po dhe që ka dalë në Serbinë, Sanxhak, në Bosnjë, se janë testuar gjithë të vënde, ka edhe një projekt dhe Boshnjakët, ka edhe projekt dhe Serbët, ka edhe projekt dhe Vogël Macedoni, ka edhe projekt në Bulgari. Duket qartazi që Osmanët nuk kanë lënë gjumë gjenetike. Dëmën, në qofë se për shemë në kohën Osmanë ka arë dikush në Shqipëri, ka qenë thjesht një Bulgar që me nën sistemin perandorak Osmanë ka arë në Shqipëri. Por nuk ka linja turke të mirëfilta në Azia që të kanë arë në Shqipëri. Ne në një kampion të madhë që kemi, në këj kampion që ju thash, kemi vetëm dy rezultate në Shqipëri në një midis 1650 vetëve. Një është linja arabe dhe një është linja kurde. Shumica atyre familjeve, se ka për shumë në Tiran, familje që thonë që jemi me origjin nga Turqia, nga Irani, kur testohen janë brotshkulla, dhe më në thjesht dalin linja autoktone shqiptare nga Malcit, kanë arë në Tiran para 300 vjetës, 400 vjetës, edhe gradualisht kanë kryu një marë si kur janë veçantë, etyre, etyre. Që ka dalin Kosovë që është më shprehem kjo, pra...